Nëse dikush niset me të ndihmu, subhanallah, pse duhet që me mërzitë dhe me athy zemrën tjetërit? Pse duhet që tjetëri kur të marri hakun e vetë duhet të nxjerri të keqen nga shpirti edhe duhet të qosh deri më atë gradë sa që të shkatrohesh me të? Pse duhet që të nxjerrësh nga natyra e ti edhe të të thotë që ky është haku im edhe të filloj të thotë fjalët që s'duhet i thotë, subhanallah. Ndërkohë që është nisë me bëhë mirë, pse ja humbe dhe sevapin? Pse do me ja zvoglu mirësin? Pse do me nxjerr nga natyra e fisnikërisë? Pse do me u bë shembull i keq që ai nesër mos ndihmoj më askon tjetër? Sepse thotë më gjeti belaja dhe duke ndihmu tjerët. E çum duhet mu thotë me ndihmu tjerët, bën nerë e gjë që der, siç i thon njerëzit. A e kupton që duke mos qenë korrekt me dikë, i mbyll rrugën të mirës dhe neve dashje pa dashje, kështu bëhemi çelsa për të hapë dyret e të keqes dhe çelsa për të mbyllë dyret e të mirës, Zoti na ruaj. Besimtari është njëri me mendje, me vizion, ka mençuri. Mbi gjitha ka dëlirësi dhe ka fisnikëri në shpirt edhe në zemër. Mund të jesh njëri i varfër, po je fisnik. Mund të jesh njëri që nuk ke shumë mundësi në këtë dynja, por se je i ndershëm, por se je njëri korrekt. Dhe kjo është pasuria më e madhe për Zotin. Ama, pa e kuptu vëllezërit e mi dhe motra muslimane, neve bëhemi të këqinj, pa e kuptu edhe bëhemi të këqinj, madje mbyllim edhe derë mirësi edhe për tjerët. Bëhemi shembulli i keq, e Zoti na ruaj që të bëhemi shembulli i keq për tjerët.